Spiro Pali takohet me Richard Grenell në New York, fokusi tek Aleanca Shqipëri-SBA. Në kuadër të javës së nivelit të lartë të sesionit të 80 Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuar, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme Elisa Spiro Pali zhvilloi në New York një takim të rëndësishëm me Richard Grenell, emisarin special presidenti i Shtetit të Bashkuar Donald Trump për misionet e posaçme dhe njëkohësisht drejtorin ekzekutiv në detyrë të John F. Kennedy Center for the Performing Arts në Washington. Në takim morën pjesë gjithashtu presidenti Bajram Begaj, ministrat e jashtëm të rajonit. Diskutimet të fokusuan në riafirmimin e aleancës së fortë strategjike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara, si dhe në mundësitë për thellëmin e bashkëpunimit politik dhe ekonomik. Ministri Spiro Pali theksoi se fuqizimi i marrëdhënieve mbetet një prioritet kryesor për qeverinë shqiptare, teksa vazhdojmë punojmë së bashku për thellëmin e bashkëpunimit ekonomik. Ai shtoi se gjatë takimit u rikonfirmua aleanca pa lëkundur e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara si objektivi ynë kryesor strategjik. Takimi u zhvillua në një periudhë intensive të angazhimeve diplomatike në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, ku liderët botëror po diskutojnë çështje globale si paqja, siguria dhe zhvillimi i qëndrueshëm.